Një vit, 7 procedura hetimore dhe 20 para hetimore, mbi 80 persona të përfshirë. Raste që janë punuar dhe rritani nga Prokuria Speciale janë Titaniku, Tortura, Fortesa, Transportuesi, TNT, në Puqi dhe Spiuni. Prokuris special i kanë ngelur edhe 6 muaj dheri kur mund të ngrej akuzat të reja. Në list janë lideri vëmëro do pëmënes Nikola Gruevski, ishministrat Gordana Jankulovska dhe Mile Janakievski, ishtë njeriu i pari DSK Sasho Mielko, kretari postecit Edmond Temelko, kretari Gazibabas Toni Trajkovski dhe i Manastirit Vladimir Taleski. Avokatja Suzana Joshevska, Anastasovska, e cilë është njëra nga bashkëpuntorët e jashtë me të përvëri speciale, thot se popëseja i ka ngritur standardet për atës e si duhet të funksionoj organi prokurorial në Macedoni dhe prandej procedurat hetimore shkojnë nga dalë. Se rabëti za um... Bëhet fjal për procedura që qytetarëve mund të duke të shkojnë nga dalë dhe nuk rjedhe, por në prapasken bëhet një punë e madhe, sepse vetëm kështu mund të trajtohen këto raste. Qështja është se qytetarët nuk janë mësuar me këtë mënyrë të të punuarit, andaj duke që ditë shka nuk është në regu. Jo shifë s'ka shtonë se puna e nga dalë të popësës u detirohet obstruksioneve të ndryshme, mos miratimit të ligjit për mbrojkjene dëshmitareve si dhe vendimit për abolim por thotë se këto probleme do të të kalonë dhe shumë shpejt qytetarët do të shojnë rezultate konkrete, që do të nënkuptojnë ngritjen e demokracis në vend. Kryetari këshillit të prokurorëve publik të Macedonis, Petar Anevski, sot nuk deshi të komentoj për temën prokuroria speciale pas një viti, dërsa thase duhet të pres raportin e dytë, të cilin Katica Janeva do të adorzoj të ejten e më pas do të komentoj. Për ndryshe raporti i parë Janevas i datës 15 mars shkaktoj polemika në tërmjet PPS-ës dhe këshillit të prokurorëve publik. Këshili insiston të kje janeva personalisht të arsjetoj pjesë të raportit, me qëra seansat për shqyrtimin e raportit u shtynë disa herë. Të njëjtën njëjtë e kërkoj edhe grupi parlamentari vëmëro do pëmënes në kuvend. Kjo partia të herë akuzoj janevan se me mos ardhjen e saj nuk i respektohen institucionet dhe vihet në bikuvendin dhe kushtetutën. Prite që Prokuria Speciale të vazhdoj me pun në hapsirat të reja në objektin e ish agjensis për të rinë dhe sport, ku do të kenë në dispozicion 25 zyra, dhomë me server, ku do të ruhen materialet arkivuara, dhomë për dëgjim e të tjera.